Mbrëma të nderuar shikues, po takojmë në edicionin e lajmeve në Fokus. Do t'i kemi fillimisht titujt kryesor për ngjarjet që shënuan ditën e sotme. Qytetarja nga Peja thotë se u rra nga pronari i shtëpisë ku banonte me qira. Televizioni t'ia tregon lëndimet që pretendon se i psojnë nga i njëjti, por këtë po e mohon i akuzuari në këtë rast, derisa policia e konfirmon ngjarjen. Tri infermiere që kesh trajtuan të moshuarën në Pej dalin para gjukatës, por seanca mbyllet për publikun. Përja shtot edhe vajza e të moshuarës përshirë në këtë rast, në mbrojtja e të akuzuarbe, tregon se çfarë ndodhi brenda. Specialia vazhdon në bastisjen e ish këshiltarve të Hashim Thaçit, të Hercak ishte banesa e Artan Beharamit, i cili një ditë më parë deklaroi se nuk u friksohet aksioneve të tilla. Këta bastisin edhe vendbanimin e prindërve të tij, mbrojtja tregon se çka u konfiskua. Minaturët vazhdojnë grevën në ditën e 8, edhe pse shumë prej tyre në gjendje të rëndë të shëndetësore për situatën e krijuar, pritej të raportonte në Komision Ministra Rizvan Olli, para e mungoj, me gjitha të nuk mungoj edhe debati pozit-opozit mes antarve. Studentët meshkuj që studiojnë në fushat e shkencës, teknologjisë, inxhinierisë apo matematikës, nisin një peticion. Kjo për përfshirje në bursat STEM, të cilat ndahen nga Ministria e Arsimit për t'i motivuar vajzat, vendimin e tillë po e shohin si diskriminim. Dito dhe përfiton Baumarket. Oferta vlen nga 25 tetori deri me 5 nëntor. Baumarket. Baushamp. Këtë edicion të lajmeve në Fokus po e nisim me një ngjarje që dyshohet se ka ndodhur në qytetin e Pejës. Një 35 vjeçare po pretendon se u rrah rënd nga pronari i shtëpisë ku po qëndronte me qira. Para kamerës televizionit të 7 i tregon edhe lëndime që thotë se i mori nga një sulm i tillë, por i dyshuari po e mohon përfshirjen në rast. Tmerri që e përitoj vetëm një natë më pare i da në rrugë. E shenjët e dhunës i ka të shumëta e të dukshme. Medime Putakova nga Peja po pretendon që u rra nga pronari i shtëpis ku po qëndrante me qira. Se si ndodhi e tregon vetë ajo. Ka në të ngërbo, ka thirë, ka thonë kërbo e 5 minuta në maliru shpinë dhe merri një qinerë. Edhe si u ndalë, ka sëllë, ka lëndu durve, janë mjekë, është mëndëriza që ardhë, është urgjensë. Budakova tregon se kjo nuk i kishtë ndodhur më parë, e se nga ai është trajtuar korrekt. Jo, hira para është. Tashe pas tre, Budakova tregon se kërkoj ndim edhe nga qendra për punë sociale. Erdhëm social, sociali të vinë nuk kena na... Kur nuk kena kom ju qumë, shkum të ashtë tre mure, tham nuk përdoj nga kurzhë. Vesh dit ke bëj që gjukat që apo bje me ndem, që mos me nëndullë prap i një të rast. Tham nuk kena ashtë tre hem për dhunë, vetëm nëse dhunë të shpe, në brenda ku shko. Por nga familja e të dyshuar e dhunën e pretenduar, po e mohojnë. Nuk është të vërtit. Nga policia Pejës, rastin e konfirmuan, por nuk dhanë më shumë detaje. Ndërkaq që nga qendra për punë sociale nuk thyen përgjigje, nëse në adresën e tyre 35 vjeçarja ka kërkuar ndihmë për strehem. Dhunë fizike ishte ushtruar edhe ndaj një 74 vjeçare në një strehimore në qytetin e Pejës para rreth një viti. E mbi këtë rast, të martën u mbajt seanca fillestare, ku në gjykatë u paraqitën tri infermieret e dyshuara. Seanca u mbyll për publikun, ndërsa u përjashtua dhe vajza e të moshuarës përfshirë në këtë rast. Drejtësallës që do të andaj bashkë me ato që ke shrajtuan në nënesaj, unë e separa. Zhanete Bala këtu do t'i pres tri infermieret të cilat u paraqitën në seancën fillestare për dhundaj 74 vjeçares në një strehimore private të Pejës. Njëra pas tjetrës, Aurona Pela, Jaltina Regjepi, Eremzi e Kuqi nuk i ndalin hapa drejt sallës së gjykatës themelore. Në forma të ndryshme mundoshin që fytyrat të mbulonin. E prania e mediave madje dhe shqetësoi në një moment. Njëzet minuta me vonesë nisi edhe seanca gjyqësore.
Fillimisht u bë konfirmimi që palët janë prezente, e më pas së njëjti u pyetën nëse seanca do të jetë e hapur për media. Ne vetë si palët dëmtuar nuk e kërkojmë mbyllje kësaj seance, por duhet të jetë e hapur dhe transparente për gjithë, që ta shohin gjithë. Me të u pajtua prokurorja, por jo dhe avokati mbrojtësit të moshuarës Meshar Selimaj. Nuk e gëzon pëlqimin pajtimin tonë. Nuk e gëzon pajtimin. Pëlqimin tonë, si palë në procedurë. Njëjtë si prokurorja u deklaruan tri të akuzuarat bashkë me avokatët e tyre. I kërkoj që santën e sotme ta mbaj të mbyllur. E këto nuk ju lejua Selimaj të ndërhynte. Andaj trupi gjykues vendosi në favor të akuzuarve, palët u përjashtuan. Nuk kaloi shumë kohë, njëjtu veprua dhe me palën e dëmtuar. Në aspektin e përfaqësimit na ka shpall neve jo lëndor si palë procedurë, për shkak se organi i kujdestarisë nuk ka kërkuar Zhaneta përfaqësimin ligjor nga organi i kujdestarisë, të cilën do ta bënte atë me legitimitet për ta përfaqësuar nënën e saj. Sipas avokatit Selimaj, vendimi i gjykatës ishte i pabazuar. Gjykata sot i menjanoi të gjitha këto rrethana, po ashtu e përjashtoi edhe publikun, mori vendim pa arsytim fare, për cilin arsytim tash nuk kemi mundësi që të kundërshtojmë. Këtë e përjetoi keq e bija Zhanete Balaj. Sot unë ndjeva shumë keq. Ma komod ishin ato trija që kanë ushtru dhonë, kanë bo veprime që kush nuk isha dash mi përjetu, ato shka kemi përjetu na, dhe që e pasoja të në shumë të mdoja, se unë sot nuk e di shka ka ndodh me këtë Kosovë, besoj dhe shpesoj në drejtësi. E nga këto gjysmore më vonë dolën edhe të pandehurat. Detaje se që ka ndodhi brenda dhe avokatit të akuzuarës Remzije Kuqi. Gjykata zyrtarisht e ka gjetë që i autorizumi i të dëmtuar nuk ka autorizim valid, që në kuptan dhe deklarimi ti i të saqëm, është në kundërshtim me dispozita ligjore dhe si i tillë është detyruar të përjashtohet. Duke më zashur të fletë për veprën që kreu nga këtu u largua Aurona Pelaj. Ndërkohë për seancën e radhës nuk u caktua asnjë datë. Një seancë u zhvillua edhe në gjykatën themelore të Prishtinës, kjo në lidhje me rastin veteranët që rriti numrin e tyre për 19.500. Njëri nga të akuzuarit refuzoi avokatin e caktuar nga gjykata duke thënë se mbrohet vetë. Ani pse ndaj tyre do të mbahet një seancë gjyqësore. Të gjithë janë humor të mirë. Ish kryeministri Agim Çeku, ish ministri mbrojtjes Rustem Berisha, ish deputeti Shkumbin Demalijaj, Nureddin Lushtaku e 8 akuzuar të tjerë dolën para gjykatës. Këta akuzuan se kanë keshpërdorur detyrën e tyre zyrtare për kohën sa ishin pjesë e komisionit qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të dëshmorit të kombit, invalidit dhe veteranit. 19.500 persona dyshohet se me anë të tyre arritën të bëhen veteran, pa qenë fare pjesë e luftës. E si pas prokurorit Valdet Gashi, dëmi financiar në bugjetin e shtetit shkon rreth 88 milion euro. Me dashje nuk kanë përmbushur detyrat e tyre zyrtare, dhe kanë tekaluar kompetencën e tyre, ku si pasoj 19.500 aplikuesve u kanë mundësuar njohjen e statusit veteranit vetëtar të qytetit, pa i plotësuar kriteret e kërkuara ligjore. Pasi të gjithë u deklaruan të pafajshëm, fjalën e kishin vetë mbrojtja. I pari e kishte avokati i kryeministrit Agim Çeku. Nuk ka edhe tani prova se i mbrojturim ka kryer veprën penale për të cilën akuzohet se në atë akuzë. Njëjtë ishte edhe mbrojtja e Nureddin Lushtakut. Ku ka provë fajsuese, kisha qenë me njësë, ku ma thonë prokurori sa këtu, që ke provë fajsuese Nureddin Lushtakut? Kurse Arjanet Koci, avokati Shkumbin Demalijaj, insistante se personat që janë në gjykatë duhet të zëvendësohen me aplikuesit dhe komandant të brigadave. Pak fjalë kishte edhe vetë Demalijaj, me gjithat nuk ja lejoj gjykatësi. Këtora mundë me shturë dhe t'i shka. Gjone në gjyrë se, ku di procedurës të nëmë dhe ka në mundësit vetëm në gjyrëse. Njëjtu shprehë Shukri Buja, pasi që insistonte se avokati i tij caktuar nga gjykata nuk ishte mjaftueshëm i përgatitur. Procesin e rrogës, po unë nuk e kam caktuar avokatin. Nuk e kam caktuar sepse ta. Me se kam caktuar unë do më mbroj vetë. Respekt për avokatin, për profesionin e tij, po unë s'e kam caktuar.
Dhe këtu kufizuat e drejta për të mbrojtë. Kur Sartan Qerkini, cili përfaqëson ish ministrin në mbrojtjes Rustem Berisha, thot se ligji me të cilin gjykohen të akuzuarit ka hyrë në fuqi në vitin 2014, ndërkohë këtë akuza për ta përfshin periudhën 2011-2014. Në fund avokati Skëndër Musa, që përfaqëson Fadil Shurdhajn, insistoi se duhet të dëgjohen edhe dëshmitarë të tjerë. Që ta kuptojmë këtë proces në mënyrë të drejtë. Një seancë jo largë mund të mbahet ndaj zëvendës kryeministrit të parë dhe deputetëve të PDK-s për përleshjen e ndodhur më 13 korrik në kuvendin e Kosovës. Por se çka përmban akt akuza e ngritur, ndjekim kronikën me dëshmitë e tyre. Pak ujë në drejtim të kryeministrit e pak në drejtim të zëvendësit të tij. Kjo bëri që Besnik Beslimi të kundërpërgjigjet me një goditje të fortë me një shishe gjami i mërgim lushtakut. Këti të fundit e kolegëve të ti nga partia, ju hap rruga të shpërndoj ngrushte në drejtim të pushtetit sa të mundën. Por gjithë këto veprime që ndodhen me 13 korrek të këti viti, Prokuroria Themelore në Prishtinë ka njoftuar se ka ngritur akt akuzë. Madje për këtë, ata kanë marrë edhe dëshmit, ku ministri Murati ishte në cilësinë të dëmtuarit. Por çka raportoi ai në prokurori në bazë të akt akuzës që ka siguruar betimi për drejtësi? Në atë moment e kam parandjesë rrezik për eskalim të situatës për të sulmuar kryeministri dhe e kam parë që deputeti Lushtaku ka pasur një shishe me lëng në dorë, që në atë moment e nuk e kam ditur se çka kishte në të. Jam ngritur dhe kam marr fasiklën e dosjes për ta mbrojtur nga gjuajtja e atij lëngu. Prej goditjeve që kam marr kam dhimbje të nofullës, të cilën dhimbje e vërejta kur kam provuar me hëngër buk. Kam dhimbje edhe në këmbën e majt, për të cilën nuk e di kush më ka sulmuar. Gjithnjë sipas akt akuzës Besnik Beslimi në mbrojtjen e tij kishte deklaruar se veprimet e tij i bëri për shkak se ishte i nervozuar. Madje i tha se shishja me të cilën kishte gjuajtur se goditja askënd. Beslimi citohet të ketë thënë se në një moment e kishte ndjerë një goditje në fytyrë, por se nuk e ka ditur se kush e kishte goditur. Sipas tij, në bazë të videove del që ishte mërgim lushtaku. Pastaj unë zgjas dorën në drejtim të ti, por nuk kam mundur me godit askënd. Janë futur sigurimi kryeministri dhe pastaj mua nuk më është afruar askush më. Nuk e konsideroj veten fajtor për veprën penale që më keni ftuar, e ndjej veten të dëmtuar. Kurse deklarata të ndryshme kishte mërgim lushtaku. Ai ka deklaruar se është ngritur në këmbë pasi që Beslimi e ka marr foton dhe ka grisur duke fyer Reshar, deputet të opozitar. Nuk ka votim, qetësi, ju lutem, o zbor nuk... Unë në atë moment, në mënyrë spontane, reagova duke hedhur ujë në drejtim të kryeministrit dhe të zëvendës kryeministrit. Më pas, zëvendës kryeministri Beslimi me ka goditur me shishe me ujë në fytyrë. Kurse gjatë pyetjes se pse goditi Beslimi, ai ka thënë se nuk kujtohet se çfarë ka ndodhur me shtyrjeve. Kurse keqardhje për krejt atë që kishte ndodhur, shprehu vetëm deputeti Hajdar Beqa. Por u shpreh se ndihet i dëmtuar dhe jo fajtor, sepse sipas tij e gjitha kishte filluar nga pala tjetër. Sipas akt akuzës, Beqa kishte thënë se nuk i kujtohet se si i kishin ardhur syzet e Muratit në dorë, por që ja ka dorëzuar në mënyrë njerëzore. Ebeke Magjiu tha se u nxe vetëm pasi Beslimi i kishte thënë lushtakut vrasës. Madje ai ishte ngritur nga ulësia e deputetit vetëm për të zbrapsur sulmin ndaj lushtakut. Policia brenda kuvendit. Verbalisht, pushtet e opozitë u përplasën edhe të martën në Komisionin për Ekonomi, ku po diskutoi situata e minatorve, kjo pasi raportimit këtë i iku ministra Artane Rizvanolli. Ju kisha lutë, se jam shumë ju më gërinë që në shpëtana jetë në minatorve. Lotët nuk mund t'imbante. Teksa fliste për grevën që pëmbajnë kolegët e ti në Trepqë, para deputetëve të Komisionit për Ekonomi, Industri, Ndërmarsi dhe Tregti, minatori Sami Peci kërkoi që të ndërmerren masa. Analizoni, jeni matë meqëm, këni shkollë ma shumë, analizoni, a janë politika që janë këtu. Në komision, kryetari sindikatës së punëtorve Ibrahim Januze u bëri thirrje deputetëve që të mblidhen bashkë dhe të përgjigjen kërkesave të minatorëve. Ne mund bëjmë politika, mund të shtyhemi, mirë po, çështja e minatorëve është më e rëndësishme, shëndeti i tyre, jeta e tyre.
E kur u kërkua shkarkimi i kryeshefit të Trepqës nga sindikalistët, deputetja e LDK-s Valentina Bunjaku e pati një përgjigje për ta. Nuk ka mundësi u shkarkojmë me xhemen pa dhënë përgjimin mbretit ynë Albin Kurti. Në mbrojtje të qeverisë doli deputeti i VV-s Armand Muja, i cili tha se qeveria aktuale ka investuar më shumë se sa që është investuar ndër vite. Në rast se gjitha realizohen, mund shkëlqej në 1254 euro, e cila është dy fishi i asaj që paguhet në minjera tjera në rajon. Ati i reagoi minatori Gani Osmani. Po gaji me sklandem gjelologari me shumë është 846 euro. Përveç me minatorët, majoranca e opozita u përplasën edhe në mes vete. Kjo për shkak të mos pjesëmarrjes së ministrës Rizvanulli në Komisionin për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti. Deputetët e opozitës patën kritika për mungesën e saj pasi Rizvanulli ka qenë ftuar që të raportojë në lidhje me grevën. Kemi marrë email që aja nuk do të marrë pjesë me një arsitem që është jashtë vendit. Konsideroj që asnjë ngjarje e institucioneve të shtetit nuk do të duhej të ishte më prioritare se sa të vinte dhe të raportante. E deputetin nga AAK, Palekaj, akuzoi ministrën Rizvanulli për mos transparencë. Por sikur të ishte ministrja edhe jashtë vendit, greva që është minatorëve, ajo do të tukë. Ishte kësye urgentisht. Minatorët e ndërmarrjes Trepqa tash e te dit janë në grev. Situate një i të kriua dhe në Komisionin për Legislacion, kur opozita kërkoj që të shtohet edhe një pik, kjo për mos dekretimin e krye prokurorit nga presidentja Vjosa Osmani. Pajtu e shmëria nuk u arrit dhe katër antarët e Komisionit që vinë nga radhët e partive opozitare liruan salën. Të enjtën mbledhjen e nesën me disponim goxhat e mirë. Por ky humor i deputetëve të Komisionit për Legjislacion nuk do t'i përcëllte edhe atëherë kur filluan të diskutonin me njëri tjetrin. Kjo pasi që opozitarët e patën një kërkesë shtesë për tej pikave të parapara për shqyrtim. Shqyrtimi i kërkesës për procedim gjykatën kushtetuese të aktit të dekretit refuzues presidentes për prokurorin. Ky propozim i deputetit të LDK-s Driton Selmanajt që do t'i lënte hapësirë mbledhjes në nënshkrimeve në mënyrë që atë ta dërgojnë në gjykatën kushtetuese u përkra edhe nga partitë e tjera opozitore. Unë besoj që do të ketë deputet cilët janë vullneti të mirë dhe s'kemi asnjëri nevojë që të friksohemi nga një vlerësim i gjykatës kushtetuese. I ndihmon Kosovës, i ndihmon institucioneve të pavarura dhe na qartëson edhe neve si të zgjedhur të qytetarëve të Kosovës për shkeljet ose jo të kushtetutës e Republikës Kosovës. Derisa propozimi që në rënditë të hy edhe mos dekretimi i krye prokurorit nga presidentja u kundërshtua nga partia në pushtet. Çka ne dim, këtë këtu si antar të komisionit që nuk mundesh me marrë vendim për me dërgu lëndën gjykatë kushtetuese. Nuk është kjo procedura. Procedura është 39 shkrime deputetëve. E arsyetimin për këtë edha kryetari i komisionit Adnan Rustemi. Bindu që dritoni e din shumë mirë që procedura as nisë prej këti komisionit. E din shumë mirë, politikisht mund të inicohet, politikisht, ama procedura formale nuk nisë në komision. E din dritoni. Pas një orë debatësh e mos pajtimesh, propozimi i deputetit Driton Selmanaj u hodh në votim. Nuk kalon, vazhdoj me rendin e ditës. Me gjitha të, pajtushmëria nuk ka rrit dhe katër antarët të komisionit që vinin nga radhët e partive opozitare e liruan salën. Abstenime nuk ka, konstatoj se miratohet. Në fund, deputetet e pushtetit votuan edhe katër pikat për shqyrtim të lëna nga mbledhjet e kaluara. Normalizojmë sot, kush është për këtë vendim? Një peticion e ka nisur edhe studentët Meshkuj që studiojnë fushat e shkencës, teknologjisë, inxhinierisë apo matematikës. Kjo për përfshirje në bursa STEM, të cilat ndahen nga Ministria e Arsimit për t'i motivuar vajzat. Këta vendimin e mashtit po e shojnë si diskriminim. Të gjitha informacionet që po i kërkohen, po i plotëson. Kështu Florendra Musa, studenti vitit të dytë në shkencat kompjuterike në Fakultetin e Matematikë Natyrore, ju bashkua peticionit.
ai e qindra djem që studionin e drejtimet e tila nesën këtë iniciativë më shpresën për të përfshirë në bursat STEM të cilat ndahen nga Ministria e Arsimit për të motivuar vajzat që studionin në fushat e shkencës, teknologjis, ingjineris dhe matematikës. Bi 50% është përfshirja e vajzave në fushën e teknologjis, që do të thotë që edhe meshkujt kemi nevoj për një loj motivimi. Dirë më tani është hopur petencioni dhe kemi mbledhë bi 300 nënshkrime. Ramusa bëri të ditur se mos përfshirja tyre është diskriminuese. Po, ne konsiderojmë që është diskriminueshme. Nuk po themi se duhet të ndohemi, por edhe se djemë të meritojnë këtë loj burse, se të rojemi të vijojmë disa kurse, përshkak se të kalojmë me një rezultat sa më të mirë, dhe me thonë provimet, që të kemi një sukses shembullor në Kosovë dhe jashtë Kosovë. Të njëjtin mendim ka edhe kolegu i tij Endreta Lushaj. Përshkak shpenzimeve, përshkak mbajtjes të kurseve, edhe si një lloj motivimi për neve që më vazhdu. Me mendimin e veprimin e tyre, po pajtohet edhe njohësi i arsimit Jonas Salihaj. Është pak diskriminuese, sepse në kushtet njëjta, ndoshta do t'ju jepsha përparësi pak vajzave, dhe se për shembull po antohen me pikë njëjtë një djalë dhe një vajzë, ndoshta do t'ju jepsha përparësi vajzës, për shkak barazisë gjinore. Për dallim nga Salihaj, themeluesja e lëvizjes feministe studentore Anita Mjeku ka argumente të tjera. Kishë privu nga e treta për me apliku për bursë, atër ma kishëm thonë që saja është diskriminuese, sepse nuk përja uja pas një bursë djemve, nuk përkan asë një mundësi, për shtypen edhe kitë kjo botë që ka mujnë ata me argumente që mujnë me ndërtu mbi këto. Për bursat për STEM, janë shumë mirë të specifikume që qëllimi kryesor i tyre është për mistim ujdu. Të shtatë ka provuar të marrë një qëndrim nga mashti lidhur me këtë situase, ato të merren parasysh kërkesat e studenteve, mirë po të njëjtit nuk thyen përgjigje gjatë ditës. Edicionin e lajmeve në fokus e vazhdojmë me të tjera ngjarje, ju njojmë me dy nga to. Qeveria miraton buxhetin për vitin 2024 do të jetë 3.3 miliardë euro, kurti tregon planet në pika të shkurtra. Festa e Halloweenit, trafiku urban apelon tek prindrit, kërkon që fëmijët të mos i godasin autobusët. Specialia ka vazhduar bastisjen e ish këshilltarëve të Hashim Thaçit. Këtë herë cak ishte banesa e Artan Behramit, këta bastisën edhe vend panimin e prindrëve të tij, derisa mbrojtja tregon se çka u konfiskua. Kurioziteti banorëve të kësaj ndërtese në rrugën C në Prishtinë ishte i lartë të martën. Përveç mediave që ishte në orët e hershme të mëngjesit në bord të banesave, ju erdhën edhe zyrtarë të njësisë speciale të policisë së Kosovës. Këta se bashku me misionin e Bashkimit Evropian për sundim të ligjit asistuan zyrën e prokurorit të specializuar në bastisjen e banesës së ish këshilltarit të presidentit Thaçi, Artan Behrami. Pasaj, si pas avokatit Qërkini që nuk u deklarua për media, në të njëjtin kohë po bastise edhe vendbanimi prindërve të ti. Gjatë gjithë kohës, situata sigurisë për rreth po përcjellej nga afër edhe nga civil të ZPS-s. E pas përfundimit të aksionit që zgjati deri rreth orës 17, Artan Behrami doli para gazetarëve dhe cilësoi atë si politik. Ka për qëllim politik dhe ka vetëm një qëllim të vetëm me imbulu dështimet e një pasnjëshme që prokuroria e gjykatës speciale ka në Hagë. Ndërkaq detaje se çka u konfiskua gjatë bastisjes dhe avokati i tij Artan Çerkini. Nuk është konfiskuar asgjë me relevant. Imagjinoni, janë konfiskuar iPad-at e fëmijëve, që do tëtë në duke të parë shiheshin se shërbejnë për shkollimin dhe lojrat e fëmijëve. Të hënën zyra prokurorit të specializuar bastisje dhe shtëpit e dysh këshiltarve tjere të Thaçit, Bashkim Smakajt e Blerim Shales. Në këtë operacion, si shnjëftoj me vonë mbrojtësi ty religjor, u konfiskuan telefona disa dokumente që si pas ZPS-s janë relevante për procesin e gjykimit ndaj shkrerëve të ushtrisë qilimtare të Kosovës. 3 miliard e 314 milion euro do tjetë bugjeti për vitin 2024. Kështu ka për të ditur kryeministri Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë, ku tregoi edhe ndarjet që ekzekutivi ka planifikuar. Çdo vit numri i ushtarëve të rinj shtohet.
E me këtë do të rritet edhe buxheti për vitin në ardhshëm. Kështu deklaroi kryeministri i Kosovës Albin Kurti të martën në mbledhjen e qeverisë, ku prezantoi projekt ligjin për buxhet për vitin 2024. Buxheti për Ministrinë e Punëve të Brendshme për herë të parë do të ikaloj 216 milion euro dhe për Ministrinë e Mbrojtjes do të jetë mbi 153 milion euro apo rreth 307 milion euro për sektorin. Nga ky buxhet, sipas Kurtit, arsimi do të mbështitet me 370 milion euro, ndërsa shëndetësia me 340 milion euro. Apo rreth 20% më shumë se sa viti 2023. Shëndetësia vazhdon të jetë prioritet ynë dhe do të vazhdojë të investohet në renovim spitaleve e blerje të pajisjeve teknologjisë fundit, ashtu që më të dashurit tonë të mos kenë nevojë të udhëtojnë jashtë vendit për të kërkuar shërim. Donë se fjalimin e tij e nisim me sukseset e qeverisë. Kurti së pari i theksoi tri sfidat globale, që si pas ti, qeveria i përballi më mirë se gjithkusht tjetër. Gjasat për një pandemi si që ishtë ajo e COVID-19 janë 1 në 100 vjet. Çmimet e energjisë që i pa në vitin e kaluar nuk ishin par asë një herë më par e ndoshtë krahasimi më i prafërt është me krizën e naftës në vitit e 70-a. Pra një krizë e tillë mund të ndodhë një herë në 50 vjet. Madje tha se institucioni që ai udhëheq, jashtoi vendit mbi 60.000 vende të punës. Por arritëm që përgjatë këtyre viteve të vështira, edhe të rrisim ekonominë, edhe vendet e punës si asnjëherë më parë. Prandaj me sukseset e qeverisë, sipas Kurtit, edhe buxheti për këtë vit është rritur. Për vitin 2024, buxheti i Republikës Kosovës do të jetë 3 miliard e 314 milion euro. Projekt ligji mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2024 u votua pa asnjë vot kundër dhe asnjë abstenim. Pas mbledhjes para mediave u paraqit ministri i Financave, Punës dhe Transfereve, Hekuran Murati, i cili tha se do të ketë rritje të pagave në sektorin publik. Koeficienti i pagave nga 105 euro bëhet në 110. Kjo nënkupton që paga mesatare në sektorin publik të jetë rreth 780 euro bruto. Matej Murati bëri të ditur se rritje të buxhetit ka edhe te kategoria shpenzimeve kapitale, e cila vlerë është 860 milion euro. Rreth 30% që nënkupton se lere që pra është mirë mbajtur fëqia. E shefja e një institucioni gjithashtu të rëndësishëm u mor me një aktivitet tjetër. Vjosa Osmani ka vizituar klinikën e onkologjisë ku shpërndau 400 pako për të prekurit me kancer. Para hyrjes në objekt u vendosën 400 pako onkologjike për të prekurit me kancer. Këto të martën erdhi që të shpërndoi presidenti i shtetit Vjosa Osmani në kuadër të një vizite në klinikën e onkologjisë në ÇKUK. Pasi u adha ato pacientëve në ditën e fundit të muajit që i përkushtohet atyre, Osmani u premtoi edhe për krahje institucionale. Tani me investimet që janë bërë, janë eliminuar edhe një numër i madh i pengesave, qoftë sa i përket aparaturës që nevojitet, qoftë sa i përket numrit të shtretërve, siç e përmenda, të gjitha këto duhet të shtohen, por nëse krahasojmë me vitin e kaluar kur isha këtu, një numër i madh i këtyre pengesave, barierave janë eliminuar dhe një numër i madh i këtyre kërkesave vetë janë përmbushur. Diskutuam sot me stafin edhe për kërkesa të tjera, të cilat duhet urgjentisht të trajtohen nga ana institucioneve. E drejtori klinikës onkologjike Ilir Kurtishi shtoi se si klinik po bëjnë punë në ndihmë të të gjithë pacientëve të prekur me kancer. Faleminderit shumë edhe për këtë ndihmë pacientëve tonë dhe me një kontribut jashtëzakonshëm të zonjës Nafije, e cila ka qenë iniciatore që këto femra, këto nana tona, motra të marrin edhe këtë ndihmë, e cila edhe pse duket simbolike, po ka impakt në edhe aspektin psikologjik, edhe aspektin fizik të një pacienti son. Ndërkas Nafije Latifi, drejtoreshe shoqatës Jeta Vita, tha se këto pako ndihmojnë edhe emocionalisht pacientët. Sot po shpërndohen 400 pako onkologjike, të cilat janë donacioni presidencës edhe i presidentës, dhe kjo është një përkraje e jashtëzakonshme për gratë, të cilat trajtohen nga kanceri i gjirit, që përveç problemeve me smundjen, mos të kenë probleme psikike, me pamjen, me dukjen, me nevojen për t'i siguru ato me mjetet të tyre. Gjatë muajit tetor janë organizuar aktivitete në nivel qendrore lokal për të ngritur vetdijen rreth kancerit të gjirit.
Në ditën e fundit të muajit tetor festohet edhe Halloweeni. Trafiku urban në Prishtinë ka bërë apel prindërve që të kujdesen që fëmijët e tyre të mos i godasin autobusët me vezë dhe gjësende tjera pasi kjo mund të rrezikojë udhtarët dhe sigurinë në rrugë në përgjithësi. Trafiku urban është në shërbim të të gjithëve, andaj ju lusim të mos dëmtoni pronën e përbashkët. Në të kundërtën, ndërmarrja do të përdor kamerat e vendosura në autobus dhe në bashkëpunim me institucionet e rendit dhe të do të sigurohet që ata që e dëmtojnë pronën të ndëshkohen, thuhet në njoftim. Të ndërruar shikues, to ishin të gjitha informacionet të përgatitura për këtë edicion qendror të lajmeve, për këto dhe shumë informacione të tjera, vazhdoni në të informoni në kohë reale në gazetaexpress.com. Ju vazhdoni të qëndroni me ne, duke filluar nga ora 22:45, do jeni me emisionin Pressing me Leonard Kërçukin. Ju falenderoj për vëmendjen. Miru pafshim.